Me planin për miratimin e 9 pikave të paracaktuara Unesën në sallën e zakonshme. E përballë deputetëve të mazhorancës, ndryshe nga herët tjera, po qëndronte veç një deputet opozitar. Avazi i nisur para dy javëve vazhdoi. Edhe këtë hënë mbledhja kryesisë së kuvendit dështoi në mungesë korumi, duke lënë kështu pezull planin ditor 9 pikësh me rreth 25 projekt ligje. Po pavarësisht dështimit, disponimin e patë në nivel. Ishte shefja grupit parlamentar televizisë vetëvendosi që i bëri të ditur arsyet e mosmbajtjes së seancës. Si që pat, asot nuk mbajt mbledhja kryesisë në mungesë të korumit, nga ana e pozitës kryetari, nënkryetarja Bogojevci dhe Zoti Shabani nga grupi multietnik ishin prezent, dy nënkryetarët nga Partia Demokratike dhe Liga Demokratike e Kosovës nuk ishin prezent. Kusari Lila foli dhe për kërkesën e opozitës për shpërbërje në kuvendit. Jo, absolutisht, kuvendi për shpërbërje duhet të ketë 2/3, ne nuk shohim se ka të lashe në kuvend përveç se ato që po i krijon opozita të paqena, por prap po e them që puna janë me pozitën apo me numrin e shumicës së thjesht do të vazhdoj. Ndërkohë, vendimin e marrë para një jave përsëriti sërish Abelard Tahiri nga PDK. Ne nuk do të votojmë. Ka ne tutje se të votojmë as marveshën ndërkombëtare, as për e ligjet, as strategjit dhe asgjë, me veçëllimin e vetëm që sa ma shpejt ta qojmë vendin e zgjedit. Sankcionët u përmendën prap. Tashmë ka kriju një kriz, jashtë zakonisht të madhe, një kriz të pa imagjinushme që mundet më ardhë Republika jonë dhe mundet me pas sankcione nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë javës pritet të caktohet data e ardhshme për mbledhjen e kryesisë.